Në harkun kohor të 2-3 javëve, ky aks që kalon përmes disa fshatrave të njësisë administrative Ishëm ka degraduar ndjeshëm. Gropat e krijuara në asfalt janë vende gati të pakalueshme. Banorët e kësaj zone, të cilët sot organizuan një protestë për të ngritur zërin për shkatrimin e infrastrukturës rrugore, e drejtojnë gishtin nga mjetet e rënda të një kompanie ndërtimi që ka nisur investimin për ndërtimin e një porti jatesh në Bregdetin e Draçit. Po e prish kamionat që i kalojnë, për me ndërtu në Bregdet, po se dime ku merët veshtu se kush kamion kalon. Më qofë që vjen nishëm, si mysafir hajde bujrëm, më qofë që vjen si fort, ne të presim, kemi shumë mënyra me të pritë. Mi urgjencë të shi, që s'ka le dot. Firma, mësë shifet, vjerë këtu, përgjigjet, që kjo rrugë ka i vitë të ca që është bo. Ju kontaktuat me autoritetet, me bashkit, me kreun e njësisë administrative? Të gjithë janë të kene bo, pas të avarë kush. Kalën kanon, pavarësisht i kanë shumë pesh, kalën edhe me një shpejtësi tepër duhur. Kalën mbi 70-80 në orë, si këtu nuk lejohet. Kjo është rrugë që nuk lejohen kamionat me tonazh të rënd. Urdhoni se sa asfalt është edhe në këtë rrugë. Kjo është shtresë asfaltit, mund ta kapni edhe vetë me kamera po nëse doni, po gjithsesi edhe me këtë shtresë ka qenë shumë rezistuese si rrugë. Tani trajlat bëjnë punën e vet, të marrin punën e vet, nuk është një kundër trajlave, kupton, ose firmës, se atje në Bregdet po bëhet një port jadesh me sa ka marrë vesh unë. Okej, ta bëjnë punën siç duhet me e bë, po të panë të mirë mbajnë rrugën. Po na prishin makinët, po na hasin këto të kartë dhe më the tash. Ka parasysh, të dy kompanitë kanë faj shumë. Në vendngjarje ishin të pranishëm dhe shumë efektiv policie që mbikëqyrën nga afër protestën e komunitetit të zonës. Aksi Fush Ishëm, i rikonstruktuar 2 vitet e fundit, ka nisur të shfaq shenjat e para të dëmtimit të rënd të infrastrukturës, ndërsa degradimi më tejshëm i tij pritet të bëhet pengesë dhe për mira shtetas të Kosovës, që aksesojnë vijën bregdetare të Gjirit të Lalësit, duke përdorur këtë segment rrugor. Banorët e fshatrave Gjuricaj, Fush Ishëm dhe Likmetaj kërkojnë t'i jepet stop shkatrimit të infrastrukturës rrugore dhe aksi të kthehet në gjendjen e mëparshme. Kto që kanë prish rrugën të rregullojnë rrugën. Sa ka u bë që është në këtë gjendje? Po u bëja 2 javë. S'ka as turist, as i gjot, s'ka lo njeri këtu prej kësaj. Të na riparojnë rrugën dhe të na bëjnë në gjendjen e mëparshme. Ose besë kanë projekte të mëdha të bëjnë rrugën më të madhe dhe me shtresë më të madhe. Durrës Lajm kontaktoi dhe me kompaninë që realizon ndërtimin e portit të jateve, inxhinieri së cilës na komunikoi se shkak për dëmtimin e aksit është cilësia e dobët e punimeve të kryera në këtë rrugë. Sipas tij, së bashku me firmën që ka realizuar rikonstruksionin e aksit, do të riparojë të gjitha dëmtimet e asfaltit dhe njëkohësisht do të vendosë në këtë aks dhe disa policë të shtrirë që udhtimi në këtë rrugë të jetë sa më i sigurt.